1. Pse asnjë vend nuk dëshiron t'i bëjë luftë Zvicrës. 2. Zvicra është e njohur për paqen dhe neutralitetin e saj. Ka një histori të gjatë të mos pjesëmarrjes në konfliktet ndërkombëtare. 3. Neutraliteti i Zvicrës është i garantuar nëpërmjet ligjeve ndërkombëtare. Kjo ia jep vendit një status të veçantë në arenën ndërkombëtare. 4. Zvicra gjithashtu ka një ekonomi shumë të fortë dhe të stabilizuar. Ajo është një qendër financiare botërore, duke e bërë atë thelbësore për ekonominë globale. 5. Forcat e armatosura të Zvicrës janë shumë të fuqishme dhe të përgatitura. Ato janë të pajisura me armatim të sofistikuar dhe ushtarët zviceran janë të trajnuar mirë. 6. Zvicra gjithashtu ka një strategji mbrojtje unike. Të gjitha urat dhe tunelet e saj janë projektuar për të rënduar hyrjen e forcave armike në vend. 7. Zvicra ka një histori të gjatë bashkëpunimi dhe ndihme ndërkombëtare. Shumica e vendeve kanë marrëdhënie të mira me Zvicrën dhe nuk kanë arsye për të sulmuar. 8. Gjeografia e Zvicrës është tjetër faktor që e bën atë të mbrojtur. Është i rrethuar nga male dhe liqene, duke e bërë atë të vështirë për të invaduar. 9. Zvicra gjithashtu ka një politikë të fortë të migrimit, duke ofruar strehim për refugjat dhe ndihmë për të përfshirë ata në shoqëri. 10. Zvicra është vend antar i Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe pjesëmarrëse aktive në misionet e saj paqësorë. 11. Zvicra në mënyrë aktive ndihmon në zgjidhjen e konflikteve ndërkombëtare, duke ofruar ndërmjetësim dhe negociata paqësorë. 12. Institucionet financiare të Zvicrës janë të rëndësishme për ekonominë globale dhe një sulm ndaj Zvicrës do të kishte pasoja serioze. 13. Zvicra ka një kultur të fortë të respektit për të drejtat e njeriut, e cila është mbështetur nga shumë vende të tjera. 14. Zvicra ka një infrastruktur të fortë dhe të sofistikuar që është e vështirë për të shkatëruar. 15. Zvicra ka një popullsi të edukuar dhe të angazhuar civile që mund të rezistojnë ndaj sulmeve armike. 16. Zvicra ka një qeveri të qëndrueshme dhe të respektuar që ka një reputacion të mirë ndërkombëtar. 17. Shumë vende kanë marrë veshje dypalëshe me Zvicrën që mbrojnë interesat e tyre reciproke. 18. Zvicra ka një politikë të jashtme që përqendrohet në bashkëpunim dhe dialog. 19. Zvicra ka një sistemi të fortë të sigurisë kombëtare që mbrojnë vendin nga sulmet e jashtme. 20. Zvicra ka një sistemi ligjor i cili respektohet nga shumë vende të tjera. 21. Interesat e Zvicrës janë të lidhura me mirëqenien e saj ekonomike dhe sociale, jo me ekspansionin territoriale. 22. Zvicra ka një politikë të fortë të rikonstruksionit pas konfliktit dhe ka një aftësi të provuar për të rikthyer pas një sulmi. 23. Zvicra ka një kulturë të fortë të diplomacisë dhe bashkëpunimit ndërkombëtar. 24. Zvicra ka një klimë politike dhe sociale të qëndrueshme, e cila është atraktive për shumë vende të tjera. 25. Zvicra është një vend mikpritës për shumë organizata ndërkombëtare dhe institucione. 26. Zvicra ka një politikë të fortë të mbrojtjes së të drejtave të njeriut, e cila është mbështetur nga shumë vende të tjera. 27. Zvicra ka një sistemi të fortë arsimor që prodhon individ të kualifikuar dhe të angazhuar civile. 28. Zvicra ka një politikë të qëndrueshme dhe të qartë të jashtme që është e kuptueshme për shumë vende të tjera. 29. Zvicra ka një histori të gjatë të respektit për diversitetin dhe tolerancën. 30. Zvicra është një vend i hapur për migrimin dhe ka një politikë të qëndrueshme të migrimit. 31. Zvicra ka një politikë të fortë të ndihmës ndaj vendeve në zhvillim. 32. Zvicra është një vend i hapur për bashkëpunim ndërkombëtar dhe ka një histori të gjatë të kontributit në misionet ndërkombëtare. 33. Zvicra ka një politikë të qëndrueshme të zhvillimit që është e kuptueshme për shumë vende të tjera. 34. Zvicra ka një politikë të qartë dhe të qëndrueshme të sigurisë kombëtare. 35. Zvicra ka një politikë të fortë të ruajtjes së mjedisit dhe ka një angazhim të fortë për të mbrojtur planetin. 36. Zvicra ka një histori të gjatë të respektit për ligjin ndërkombëtar dhe ka një angazhim të qartë për të përmbajtur nga veprimet agresive.
37. Zvicra ka një politikë të qartë të mbrojtjes së të drejtave të njeriut dhe ka një angazhim të qartë për të mbrojtur individet nga abuzimet. 38. Zvicra ka një histori të gjatë të kontributit në misionet humanitare ndërkombëtare. 39. Zvicra ka një angazhim të qartë për të mbrojtur paqen dhe sigurinë ndërkombëtare. 40. Zvicra ka një politikë të qartë dhe të qëndrueshme të mbrojtjes së të drejtave të njeriut dhe ka një angazhim të fortë për të promovuar paqen dhe stabilitetin ndërkombëtar.